Po, përshëndetje, aksidenti i rënd ka ndodhur në orët e para të mëngjesit, rreth orës 3, dhe ngjarja ka ndodhur në aksin rrugor, ura e kuçit Poshnje, dhe më sakt në rreth rrotullimin e Poshnjes, shumë pranë bashkisë Dimal. Aksidenti, sipas të dhënave paraprake, nga policia Berat, mjeti Benz ka qenë me një shpejtësi i cili drejtuesi nuk ka vënë re rreth rrotullimit dhe së pari ka hipur mbi rrotullimin që ndodhet këtu në midis Poshnjës edhe bashkisë Dimal dhe më tej është përplasur me një shtyllë të domethënë në shtyllën e elektrike, duke e godit, duke e shtyllë ndriçimi, duke e rrëzuar edhe shtyllën dhe vetë ka përfunduar në një kanal pranë kësaj shtylle, ku edhe mjeti ka marrë flak. Ndërkohë që në vend gjarje, po thuaj se mjeti është shkrumuar dhe kur është gjendur, janë gjendur banor dhe të afër dhe të policisë, nuk e kanë gjetur trupin pothuajse të shkrumuar dhe pa jetë, të cilin e kanë nisur për ekzaminim të mëtejshëm në morgun e Beratit. Vlen të theksoj që kjo është një humbje madhe për familje Merkaj, pasi një muaj më parë, tragjikisht ka humbur jetën edhe djali tjetër i tyre në ujrat e lumit Osum. Dhe kjo është djali i vetëm që i kishe mbjeritur kësaj familje. Është ngjarje shumë e rëndë. Flitet që në këtë aks rrugor, më saktë themi që ky aks rrugor është bërë një aks i cili ka pasur shumë aksidente, kjo për arsye ndoshta dhe sinjalistika nuk i ka në vend ato që duhet, domethënë për të paralajmëruar që kujdes këtu ka rreth rrotullim ose një pjesë e rrugës është e ndriçuar, po unë pres sa pamje të natës, që gjatë natës dhe si ka qenë, sepse mund të gjejë dhe një video e cila ka, do më thënë, është filmuar, është bërë gjatë orëve të natës dhe aty mund të shikojmë që ka pasur komplet ndriçim rruga apo jo. Zakonisht ky aks rrugor një pjesë është e ndriçuar, jo e gjithë. Dhe ai ka qenë duke ardhur nga, si thua, nga ura e kuçit për në Berat. E kuptoj. Familia Merkaj është nga qyteti i Beratit, Moza. Rruga është shumë e drejtë dhe këtu është një rreth rrotullimi i cili po nga qyteti i Beratit dhe kjo ishte një humbje madhe. Prindi i tij kishte ardhur për të cilë gjyshe të jemë në banesën e fundit dhe brenda muaj ndodhën edhe dy tragjedi të tjera. Është një tragjedi shumë e rëndë kësaj familje, ne si them, japim ngushëllimet tona këtu ku jemi. Ndërkohë, viktima jetonte në Berat apo ka ardhur kohët e fundit në qytetin e Beratit dhe ishte në emigrim? Po, po. Jo, jo, këta kanë jetuar familjarisht në Berat, po prindrit i ka pas jashtë, domethënë në Amerikë dhe e kanë ardhur, prindrit erdhën për të parë, domethënë për të përcjellë banesën e fundit nënën, gjyshen e këtyre fëmijëve se gjyshja jetonte me këtë dy këta djem që humbën jetën në këtë familje. A ke mundur të kontaktosh me... Jetoni në Berat, janë familje Beratase. E kuptoj, ke mundur të kontaktosh me familjarët? Ka qënë të këta fërmit e vetë. E shumë ere. Jo, e shumë e rëndë, ata pas kanë ardhur në mëngjes këtu për të parë vendin ku ka ndodhur tragjedia, për momentin është e pamundur që të kontaktosh me familjar, pasi humbja është shumë e madhe dhe është një... Kur i thonë brenda muajt një ngjarje tragjike për këtë familje dhe është e pamundur të flasësh me ta. Ndërkohë që ne po komunikojmë, shoh dhe kanalin i cili e shohim, pra janë pamjet cilat ju i keni sjellë, një kanal me ujra të zeza, besoj aty nuk është ndërhyrë prej vitesh për të pastruar dhe këtë kanal, unë kam parasysh se kaloj shpesh të kajo rrugë, të ura e kuçit dhe e di se qaj gjëndje është. E kuptoj, po, kjo është fiks në midis Poshnjës dhe Dimalit, nuk është e ura e kuçit, është një qikë më... Po, po, kuptoj. Pranë bashkisë Dimal. Është rreth rrotullimi midis Poshnjës, Dimalit, dhe diku Çiflikut, rreth rrotullimi i parë, domethënë që lë Dimali dhe nisesh për në Poshnje, pa hyrë në Poshnje. Dhe ky kanal, domethënë, është një kanal i cili duhet të jetë kanal kullus,
por që ato që shikon ti është benzina dhe komplet mjeti i shkrumuar brenda në kanal. Se nuk ka ngelur, do më dhe makina kishte marrë flak dhe po thuj se nuk ka ngelur asin pjesë e mjeti. Çdo gjë ka fluturuar me dhjetra metra këtu rrethe për qark, se në të zonë jam, në vendngjarje, dhe do më dhe ka ndodhur në shumë shpejt një shpërthim. Ne kontaktuan, u munduam të kontaktuan me një banor të zonës, por ata nuk duan të prononcohen, po thjesht kam një dëgjuar zhurmën thënë dhe pam flakët e makinës. Ndërkohë kur janë afruar ky 28 vjeçari me emrin Klidion Merkaj, Kliti Merkaj, ishte pothuajse i shkrumuar dhe ishte e pamundur ta ndihmoje, thoshte. Mirë Moza, unë të falenderoj për këtë raportim, për këto informacione, i shprej mbushllime familjes Merkaj, vërtet një ngjarje tragjike dhe mjaft e rëndë. Mirë, ishim me Mimoza Sinanaj në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga qarku i Beratit. Shkojmë publicitet, qëndroni me ne, kthehemi më njëherë pas pak me zhvillimet kryesore në mënyrë të përmbledhur, por dhe lidhjet tona të drejtë për drejtë.